Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni si përzilës për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit. Shtoni 2 lugë me lëkura mandarinash në një gotë me ujë dhe më pas pieni. Rezultati do ju befasoj. Mandarina është fruti ëmbël dhe gjithashtu ka një sër vlerash ushqyese si vitamina, ashtu edhe minerale, duke u bërë një zgjidhje perfekte për ta konsumuar shpeshherë gjatë ditës. Lëkura e këtij fruti përmban vajra esencial që përdoren shumë nga industria e parfumeve, por edhe produkte të kujdesit ndaj lëkurës. Të hedhësh poshtë lëkurat e mandarinës konsiderohet një nga gjërat më normale sepse mendohet një mbetje e frutit. Por këtu do t'ju rendisim arsye dhe sëmundjet që lëkura e mandarinës shëron dhe mënyrën se si ta përgatisni. Bronkitin, shtoni 2 lugë me lëkura mandarinash në një gotë me ujë të zierë, lëreni të qëndrojë për një orë dhe më pas pijeni. Mund ta pini 3 herë në ditë dhe do largoni në mënyrë të shpejtë bronkitin. Kollën. Duhet i lini lëkurat të thahen, pasi lëkurat të jenë tharë, vendoseni në një gotë me ujë të ngrohtë. Më pas vendoseni në një vend të ftohtë dhe mbajini aty për një javë. Pasi të ketë kaluar kjo kohë, merrni vetëm 20 nga këto pika dhe hidheni në një gotë me ujë dhe pijeni për të paktën 3 herë në ditë para çdo vakti. Bllokimi i hundëve. Në një tas vendosni disa lëkura mandarinash të freskëta dhe shtoni ujë të zierë. Ju rekomandojmë që të vendosni hundën mbi enën që është ujë i zierë dhe lëkurat e mandarinave dhe qëndroni ashtu për të paktën 10 minuta. Pasi të ketë mbaruar kjo procedurë, ju këshillojmë që të vendosni një shall dhe të mos e ekspozoni veten ndaj të ftohtit. Mykun e këmbëve. Kjo është një procedurë shumë e thjeshtë, mjafton të fërkoni lëkurën e mandarinave në zonën e afektuar 2 herë në ditë për një javë. Lodhje fizike dhe probleme me gjumin. Vendosni disa lëkura mandarinash në një çantë prej rrobe dhe mbajni ato pranë jush. Nuhasni aromën që del prej tyre për 15 minuta. Mund të shpëtoni nga dhimbjet e kokës me këtë teknikë. Hipertensioni dhe takikardia. Në 3 litra ujë hidhni një gotë me lëkura mandarinash. Zieni dhe më pas lëreni të qëndrojnë për një orë. Kullojeni përmbajtjen dhe përdoreni për t'i bërë trupit tuaj një dush relaksues. Ju rekomandojmë ta bëni këtë banjë një ditë po dhe një ditë jo. Lëkura e mandarinës bën mrekulli. Mandarina si burim shërimi na mbron ndaj mjaft sëmundjeve. Bëhet mburoj ndaj sëmundjeve duke forcuar imunitetin, ndërkohë kur gjatë muajve të dimrit, sëmundjet na presin në port. Ky frut i mrekullueshëm parandalon formimin e kancerit në pjesën hyrëse të zorrës së trash, në gjoks dhe në ezofag. Si mund t'i hedhim në kosh levoret e një fruti, kaq të dobishëm për ne? Mandarina është dorme një ndaj dhimbjeve të kokës. Mandarina ka një aromë specifike, mjaft të mprehtë. Nëse edhe ju vuani çdo ditë nga dhimbjet e kokës, mbani gjithmonë mandarina me vete. Kur të nisë dhimbja e kokës, nxirreni mandarinën, qërojeni dhe nisni të hani pjesë nga ajo. Ndërsa nga një anë nisni të merrni aromën e lëvoreve të saj. Largon aromat e pakëndshme nga shtëpia juaj. Ata që janë ngrohur dikur me soba gjatë dimrit ose që vijojnë të ngrohen, e din mjaft mirë se vendosja e lëvoreve të portokallit dhe mandarinës mbi sobën e ndezur bën të mundur që të shpërndahet tymi dhe aromat e tyre që shkaktohen nga soba. Po ashtu, kur skuqim peshk ose perime në shtëpi, duhet të vendosim një tenxhere me ujë në zjarr
dhe të hedhim në të shumë lëvore mandarine për t'i zierë në mënyrë që të largojmë aromat e pakëndshme në shtëpi. I jep shije ushqimeve dhe i fal shërim trupit. Lëvorja mandarinës mbart vitamina dhe antioksidant në sasi të lartë. Në këtë saj mbron trupin dhe forcon sistemin imunitar. Lëvoret e mandarinës ndahen edhe nëse është e mundur të thajnë në rrezet e diellit, nëse jo në furrë. Pasi lëvoret të jenë tharë plotësisht, i hedhim në robotin e kuzhinës dhe i bluajmë në formë pluhuri. Mandarina në formën e pluhurit duhet të ruhet në një enë të mbyllur. Këtë masë mund të përdorni në ushqime, të gjitha gatimet me brumë dhe në përsalata. Ka efekt lehtësues në rast gripi dhe dobësie. Nëse nuk janë tharë ende lëvoret e mandarinës që keni mbledhur, zjeni një gotë ujë dhe ujin e zierë hidheni në një gotë. Më pas shtoni mbi të lëvoret e dy mandarinave duke i grirë rrimë dhe më pas i lëm që të presin për 10 minuta. Kjo formulë do ju ruaj gjatë sëmundjeve në dimër. Lëvoret e mandarinës janë shëruese po aq sa një shërup farmacie. Ja si mund të përdorim lëvoret si një shërup natural kolle. Thajnë lëvoret e dy mandarinave, ndahen në pjesë të vogla dhe shtohen në një gotë me ujë të zierë dhe më pas të ftohur. E mbulojmë gotën dhe e lëm të presë për 5 deri në 7 ditë me radhë. Pasi të ketë përfunduar, afati i pritjes nxirren nga uji lëvoret që ka marrë ngjyrë të verdhë dhe uji i mbetur hidhet në një kavanoz me kapak. Kjo mask përdoret 3 herë në ditë para ushqimit, ndihmon në lirimin e rrugëve të frymëmarrjes. Hidhni lëvoret e dy mandarinave në një enë të mbushur me ujë të zierë. Hidhni një peshqir ose pëlhur mbi kokë që të pengonish për ndarjen e avullit dhe më pas thithni aromën e mandarinës e cila gjendet në ujë. Vazhdojni këtë veprim për afërsisht 10 minuta. Merrni 3 herë frymë dhe më pas largojni kokën nga avulli dhe në vijim afrojni përsëri për të bërë banjo avulli. Mund të përgatisni mbajtës e qirinsh nga lëvorja e mandarinës. Nëse e prisni në formën horizontale, gjysmën e mandarinës mund të vendosni pak vaj, ulliri, mbi njërën gjysmë dhe kështu keni përgatitur një mbajtës e qirinsh. Mund të përgatisni reçel nga lëvorja e mandarinës. Përbërësi që do t'ju duhen janë 1 kg mandarina, 1.5 gram sheqer pluhur, 2 gota me lëngë mandarine, dhe një limon. Përgatitja, lajni mandarinat, qëroni lëvore dhe më pas, grini imët dhe bluajni në mikser. Hidhin lëvore të bluarat të mandarinës në një enë dhe përzdjeni për 5 minuta me një gotë. Ndërsa sheqerin e mbetur hidheni mbi të dhe lëreni që të presë për një natë në frigorifer. Nga ana tjetër, pas afatit të pritjes, mandarinat të qëruara, shtrydhini dhe shtojni mbi masën e përgatitur para prakisht. Më pas, zjeni dhe përreth 30 minuta të tjera, shtoni edhe lëngun e limoni dhe lëreni të presë për 5 minuta. Reçelin e përgatitur hidheni në një kavanoz pasi të jetë ftohur dhe mbulojni me një pëlhur para se ta mbyllni me kapak. Mirë po, para se të provoni këto receta të mjekësisë alternative, ne ju sugjerojmë që të këshilloheni më parë me mjekun tuaj. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato. Faleminderit që e patë videon ton. Shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj.
Faleminderit.